Naim Frashëri. Ëndërrimet. Durimi dhe shpresa. O moj kohë e kaluar je lëndim, Më dhëmkos e më sjell brengë e hidhërim. S'mbaj mend tjetër gjë prej teje veç lëngatë, Veç andrallë, dëshpërim e ah të gjatë. Çdo krajatë që m'i ra zemrës së mjerë, Gjurmë e shenjë lë në kah dhe ndër të tjerë. Kopshti i zemrës nuk më ka më trëndafila, Asnjë gjethe, asnjë pemë, as zymbyla. U venit edhe u bë ah edhe ferr, U cfilit edhe u bë ah hi skëterrë, Seç u zhdukën krejt bërbuq e trëndafij, Sheh kërcejnë të krejt të zhveshur dhe të zinj. Gjersa dot nuk hedh në dorë ç'kam dëshirë, Jeta është pra një lulezë e vdirë. Ashtu po si dielli i dimrit që herë-herë na nxjerr kokën në mes resh të zeza sterrë dhe shpërndan një flakë zjarri anembanë, por që shpejt humbet sërish nga sytë tanë. Ashtu ndrin në zemrën time, rrallë-rrallë, faqja e shpresës në mes brengash palë e palë. Por kjo befas zhduket gjurmë s'lë mbi dhe, dhe një dhembje mu në shpirt më le të re. Sheh së largu një qiri përgjysmë shuar, dhe shpejt zëmra më valon e ngazëlluar. Plot me shpresa drejt atij nxitoj sa mund, por një hije, një mirazh gjej më në fund. Cili vallë rroi pa brenga e andralle në këtë zuzaren botë kaq erëmadhe? Shpirt e zemër Shpirt e zemër në mundim i sheh përherë, S'kanë tjetër, po veç vuajtje, gjëmë e vrerë. Nga e dredhjes lodër mat Nga e dredhjes lodër mat u bëra unë, Po kjo brenga po qëndron ende me dhunë. Unë nesër do të dal nga bota e shkretë, Por për të mbas meje vdekje s'do të ketë. Në të botës det kjo varkë e jetës sonë, Drejt e nga era e mundimit shkon gjithmonë. Si timon ka ahun, brengën me dënesë, Vuajtjen, dhëmbjen ka përherë si ngarkesë. Në mes valësh te ky det si humnerë, Ulet, ngrihet me aq frikë varka e mjerë. Në çdo çast e sheh në luftë e rrëmujë, Gjithmonë në ngushticë e rrokopujë. Por nuk mundet që ta hedhë grepin dot, Te ky det me brenga dhe me vuajtje plot. Shpresën si mirazh përpara ka vërtet, Kur ç'të shohësh, befas zhduket dhe fundet. Varka mijëra përpin ky det si kjo, Asnjë dhog nuk sheh anës nga ato. Ai që me brumin e vuajtjes na gatoi, zemrës shpresën dhe durimin i dhuroi. Naim Frashëri. Ëndërrimet. Durimi dhe shpresa. Viti 1879.